Përshëndetje dhe mirë se erdhët në sofrën shqiptare. Recita e ditës së sotshme është se si të përgatisim koleç katundi. Këto koleç ndryshe në Kosovë njihen si koleç e bijave të lapit dhe gollakut. Fillojmë me përgatitje. Në një enë hedhim 800 gram kos. Tek kosi shtojmë dhe një gotë 200 ml-she me lëng djathi. Më pas, kësaj masi i shtojmë një lug e gjysmë me soda bikarbona. E përzim gjeri sa masa fillon që të shkumohet. Kësaj masi i shtojmë një lug të gjellës me kryp. Për formimin e brumit na nevojitet mill. Mill gjithsej për këto masa të kosit dhe lëngu të gjatit na nevojitet 1 kg e gjysmë. Në fillim masën e përzim me lug duke ja shtuar millin gradualisht dhe më pas masën fillojmë që ta punojmë me dorë. Kjo masë duhet që të jetë pak më e lëngshme se brumët tjera kur përgatisim buk ose pogoqe. Pasi që e punojmë brumin mirë, atëherë e mbulojmë me një foli najloni dhe e lajmë që të qëndrojë në ambient dhome për 45 minuta të qëndrojë. Kur brumi të ketë pushuar mjaftushëm, atëherë atë e largojmë nga ena dhe e kalojmë në masën e punës. Mirpo në masën e punës njëherë hedhi mill dhe më pas brumin do e ndojmë në pjesë. Gjithsej këtë brum unë e kam dorë një 24 pjesë të barabarta. Në masën e punës hedhim pak më shumë mill se herave tjera kur përgatisim bruma pasi që brumi është pak më i lëngshëm se brumat e zakonshëm. Se cilës pjesë të brumit i japim fund të rrumpullakët dhe të lëmuar duke hedhur mill në masën e punës. Pasi të gjithë koleçve ju japim formë të rrumbullakët, atëherë ato i mbulojmë me një pecet kuzhine dhe i lajmë të qëndrojnë rreth 20 minuta. Këtu kam 250 gram mas, të cilës do ja shtoj rreth 150 gram gjall, të cilin e kam lanë në ambient të dhome rreth 3-4 orë, e përzi mirë gjeri sa të dy përbërësit të bëhen një mas. Kur koleçët e bijave kanë pushuar mjaftushëm, atëherë do filloj me hapjen e tyre. Hapjen do e bëj me anë të shkopit për gatim, duke hedhur mill vazhdimisht në masën e punës. Koleçët do i hapi në masi rreth 20 cm dhe më pas ato do i lyer me masën e përgatitur me masë dhe me gjalp.
Koleqët do i lia dhe do i palosi, ashtu si që peshifni në video. Për këto masa të brumit, unë kam përdorur tepsi me numër 55. Në fillim tepsien e lijen me vaj, dhe më pas, pas i bëjmë palosjen e se cilit koleq e rendisim në tepsi. Pasi që i rendisim të gjithë koleqet e lyër dhe palosur në tepsi, atëherë morim dy lukë gjele me vaj dhe i lyjmë pjesën e sipërme të koleqve. Pasi që i lyjmë koleq nga pjesa e sipër me vaj, atëherë morim 3-4 lukë gjele me kos dhe përsëri lim pjesën e sipërme të koleqve. Pasi që i lyem koleqët nga pjesa e sipërme, me vaj dhe me kos, atëherë ato janë gati për pjekje. Pjekim në temperaturë 220 gradë rreth 20 minuta. Pas pjekjes, ato i lëmë që të ftohen rreth 10 minuta dhe më pas janë gati për servim. Kanë dalë shumë të shijshme. Besoj se keni ngelur të kënaqur nga kjo recetë tradicionale e koleqve të Katunit. Miru takofshmi në recetën e radhës.